Në hapsirët e shoqatës pensionistëve në Tetovë është mbajtur një protest në shenjë revolte për mos rritjen e pensioneve në mënyrë lineare. Pensionistët janë të indignuar se marrin një pension minimal dhe nuk mund të mbijetojnë për shkak të rritjes enorme të standardit jetësor. Ismail Lika, një pensionist nga Tetova, shprehet se funksionarët për vete i kanë rritur pagat për 78%, kurse nuk bëjnë rritjen e pensioneve dhe se me 12.000 denar pension nuk mund të jetohet. A do ku tipin 78% administratës a neve 12.000 dinar, kjo nuk ka ndodhë kur njëherë kështu. Kryeministri i shtetit tha se nuk mund barazohen ato pensionet, kush ka stazh ma shumë, kush ka ma pak. A janë regull, nuk e duhem na të hujen, na e duhem tonën, na minimalecat, na e duhem atë hakin tonë shkana takon. Si mas shtrejtësis, do të na hipin ato penzijat. Jo, 6% vetëm rime elektrike ka hipa bon. Në këtë muj, për shembull, këm paguaj 8.000 dinar. Edhe uj, edhe bërloket, 11.000 dinar. 1.000 dinar i esin për të hangër. Pensionistët dolën edhe me një apel drejtuar qeverisë. Jetesa është shumë e vështirë, standardi janë nalt, rrogat janë, ato pensionet janë shumë poshtë janë. Jashtë zakonisht poshtë. Nuk jetohet. Ai apel kryeministrit edhe qeverisë Maqedonisë Veriut na more parasysh edhe neve minimalecet se na imi ka bajgji minimale, ka 80.000, 90.000 që i shfrytëzojnë këto pensionet e minimale. Duhet edhe neve të na morin parasysh. E jo 6%, 5%. Ato po na poshtërsojnë neve. Ndërkohë për më 27 orë është parapar një protest para qeverisë. Gipovikuam pensionerit e site, vojime isto i otë pensionerit e në Republika Makedonia. Ftoj të gjithë pensionistët para qeverisë më 27 orë. Ftoj kryetarin e komunës që të jetë një përkrahës si i pari komunës. Po ashtu ftoj dhe kryetarët e komunave rurale, po ashtu dhe deputetët që janë nga Tetova që të vinë në protest dhe të na japin përkrahje që pensionet të rriten, sepse nuk jetohet, kjo nuk është jetë, sepse askush nuk mund të mbijetoj me këto pensione dhe po ashtu kërkojmë rritje lineare të pensioneve, tha Letka Mishevska nga shoqata e pensionistëve. Për nesër në orat 18 janë parapar protesta në sheshin e Tetovës nga ana e shoqatës pensionistëve. Më 27 orë, pensionistët protestojnë edhe në Shkup.